وأعد لهم ما استطعتم من قوة من رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. ونصلي ونسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falëndrojmë Allahun, salat e selam e qëmë pengamberit tonë, alejhi salatu selam, familjes ti, shokut ti, gjithë besimtarëve, të cilët e ndjekin rrugën e besimit të drejt islam. E lusim Allahun fuqiplot që mëshira dhe mirësit e Zotit, inshallah këtë ditë madhe të gjumas, të jenë mbi gjithë neve dhe familje tona. Bëjmë lutje që Allahun fuqiplot që gjithë të smutë muslimanëve Allahu Azza wa Jalla inshallah shëron, çdo të vdeku për muslimanëve, Allahu Azza wa Jalla inshallah mëshiron. Çdo njeri për muslimanëve që ka breng, ka pikëllim, Allahu Azza wa Jalla inshallah u largon. Jemi besimtar dinit islam dhe besojmë fuqishëm se Allahu fuqiplot ditën e gjuma lishon gjitha nga mëshira e ti, jep këtë ditë çfar ditë e tjera nuk jep. Të duhet ta dimë çdo njëri prej neve. Andaj ditën e xhumat, ditën e premte, çdo gjë ka më shumë vlerë sesa ditëve të tjera, qoftë edhe namazi, qoftë edhe sadaka, qoftë leximi i Kuranit, qoftë tesbihu, qoftë vizita në smutit. Çka do kohë që bën ditën e xhumat prej të mirave, te Zoti ka më shumë sevap sesa ditëve të tjera. Jemi në prag një javë përpara natës madhe të regaibit, edhe një javë në ndanë me hynë në mujtë e mëdhaj, apo faktikisht nga entja arshme, pra tentën e arshme është nata regaibit, rafsh dy javë, dy muj, më falni, në ndanë nga muaj i madhi Ramazanit, muaj i shenjtë, duke lutur të madhin Zot që inshallah Allahu Azza wa Jall agjerimet e muajve të Ramazanit kaluar inshallah na i pranon, inshallah Allahu Azza wa Jall na jep ymër edhe më rrimë e muaj në Ramazanit. Pra, fazat e jetës si njëri u jeton, e cilin Allahu fuqiplot në ngarkon me angazhimet e tona që i kemi të përdiqme, her pas her ato kalojnë në një fazë cilin kërkohet për neve ma shumë angazhim. Si një njeri cili kur është i lirë në shpinë e vetë, angazhohet ma pak, por kur ka dhe një zërë, kur ka me bodhë një diçka të madhe, me ndërtu një shpi, me bodhë një diçka, duhet ma shumë më angazhu dhe se ta realizohet ato. Edhe pre neve islami, zakonisht e lip namazin, e lip agjerimin, e lip zëqatin, por her pas herve, islami pre neve kërkon shumë ma tepër. Ama ato nuk janë gjithë një bon. Ato nuk janë përhershme. Ato janë ko maskohe. Kur Allah o Zotë Gjell, kërkon pre neve. Ajo është musliman të jenë bashkuar dhe të jenë të në udhëheqje si duhet. Por, në që gjitha rastet, pa më parasysh e ka të bëj për individ, person caktum, apo si grup musliman, gjithmonë në nevojitet një gjë, ajo është ndihma e Zotit. Kemi folë, ligjratë të kaluar, edhe sa të të lasim, këndë Allahu e ndimon. Kur Allahu ndë një grupi për grupëve të muslimanve i përgjigje dhe i ndihmon. E që për këto kemi ajetet shumë të atë Kur'anit, hadithat shumë të pejgamberit alayhis salatu wassalam, se Allahu Azza wa Jall kur dikën e ndihmon. An Anas radiyallahu anhu qala ana rajulun qala ya rasulullah aqilha wa tawakkal aw atliqha wa tawakkal qala aqilha wa tawakkal. Një njeri erë të pejgamberi alayhis salam. Emri i tij nuk përmendet. Pra në situata të tilla që dikush ka bërë pyetje, cilat nuk janë shumë pyetje qëllume, ja kanë rujt identitetin këtij njeri. Pra ja kanë rujt pak bojën. E nuk e kanë kallëzuar emrin e tij. Pra nuk dihen shumë në rasteve se ku shkon ai, cilit familje, cilit fis. Megjithse ata që mirën me hulumtimin e zinxhirit transmetuesve të hadithit pejgamberit sa më ta e din. Po ama na si popull nuk ka domosdoshme me ditë, por rastin si rast po. O i dërguari i Allahut, po e pyet një sahabi.
devën që e kom me veti. Një deve kish pas me veti. Ka në gjami. Oj, dërguari Allahu, tha, a ta lidhi devën e të mështet në nëzotin, apo ta lidhi devën të lirë e të mështet në nëzotin? Qa piti u bënë? Devën ta lidhi lirë, Allahu marun. Apo ta lidhi devën, Allahu marun. Pejgamberi e sëram, ju përgjish këti, duke thirë në natyrshmërinë e pastër njerëzore, që tha pejgamberi e sëram, e aqilha, wa tawakkal. Tha lidhe devën, masa në imështetjë zotit. Natyrshmëri e pastër islame, që fëtonë që njeri ti besoj punës ti masa nejtë mështetet në fuqin e të madhët zëtë. Ti shkojnë e kundër ta që mendojnë disa njerës që islami thotë mështetit në Allahu në... Lej për të tua që shdosh. Me fjallë tjera bje, droti ki prupi malit, që ashtu ketë metra, të banë me lejnë në borë dhe të vetë kanë më preje, vetë kanë më hinë shparet. Shpijen jetë e ndreq, blej kabl të rrimës shka duhet ato trafazore, nifazore, shka e në ato lëlloj kabla, dhe shlej në borat, vetë kanë më rendit në për murat doa, në për murat shpijes. A bëhet kjo? Islami këtë se pranon, as mendja njerëzore jona nuk e pranon, a ka dikush e pranon? Ka lëlloj krijesa në këtë dynja, shka s'ka? Ka dikush e menon, që bëhet kjo? Me gjithë se na as njoni për neve nuk dyshojmë në fuqin e Zotit, po am Allah u fuqi plot, ka bërë që njeri të angazhohet më sanin në pika caktu me Allah o Zogjel e përkra e ndimon njerit. Ose që ndë një përkraje në shnet, në pare, në ndim, që ka të koft, amo jo t'i veshlej punë të tua si e përdojri ma shprej në Allohin, e më sanin e tu vetë Zotit i bjen vendi, os njerë. E pengamere unë alisë ratu sram, ja bëri me di këti sabi ju që nëse donë që devën tonë dhe me e pas, kur dirë shpi gjamiës, dush me pas lidhme. Me gjithse, ndodhe e njeri edhe e ka lidhë delën, e ka lidhë kalin, e ka lidhë lopën, kur ka dalë së konë, ose u zgjë dhe ka këput kërpeshin edhe ka ikë. Ka njeri e ka vua alarmin e kjerët, kur dela s'kjerët, së është asë alarmin nuk është. Po nuk mund të fajsohet zotit që zotë s'marujtë e ti mu kjerën, ose s'marujtë e mu devën, jasë njerë. Islami është larkë saj. Islami larkë saj është. Dë thotë, ajo që ne duhet kemi në bështetjen të Allahu fuqi plot është se ndihma e Zotit vjen atë herën kur ne i bëjmë punët tona, angazhimin tonë e mas anej edhe mbështetemi në Zotin. Pra do thot, kur një njeri e pret ndihmën e të madhit Zot, edhe ndihma e Zotit, për çka do kohë që është? A është për punë shkolle, a është për punë idare, a është për punë smundje, a është për punë martese. Për çka do lloj situatë që është, ndihma Allahut gjithmonë që duhet jetë. Edhe, o interesant, sikur ai që don mu dapi gruaj, sikur ai që nuk don, ajo që nuk don mu dapi burrit, ato Zot ndihmon. Ky thotë Zot ndihmon mu dapi gruajs, a kjo thotë Zot ndihmon mos don api burrit. Allahu të dytë ndihmon. Amo në formën që na ndoshta nuk e kuptojmë. Të dytë që kanë një biznis, një punë që e kanë, thotaj, o Zotë ndimo mu, ki tjetët o Zotë ndimo mu, ato dytë e kanë një hise, një kolat që kanë, me da, kanë Zotë i ka me ndimu këto, e jynja si musliman është, që ne këtu s'kemi drejt me u përzi, edhe nëse Zotë e ndimon tjetërin, nuk guzojnë të kemi me ndim të keqë për Zotin, asë njerë, sepse Islami këtë nuk e të lëronë, pejgamberi sa më tha, Allahu është të çdo mendim i mirë që keni ju për Zotin. Edhe besimtari muslimani duhet të ketë mendimin e mirë për Zotin. Nuk guzon të ketë ndonjë mendim të keq. Po ai është më i keq se unë, pse Zoti më ato mua s'më ndivoj. Allahu fuqi plot. Gjërat e veta që ka vendos, i ka vendos e neve nuk na pyet fare. Ato që ka vendos Zoti, është çështje që Allahu fuqi plot e din të mirën e saj. Për 2-3 vlaznive, 2-3 motrave që janë, kanë hongër me një kalanic, me një tepsi kanë hongër buk, njën e kap, dhe një smundi e rand, njën e se kap heq, ose tjerë si kap. Ta shta qërët me thonë,
A i smuti me thonë, pëse si kapi këta për mu më kapi, Zotin ma pas ka dashtë keqen mu. Jo. Asnje. Allahu fuqiplot, sendet e veta, vendimet e veta e qonë në vendin e vetë. Ndërsa për i kësaj, mundën të gjithë me dalë fitimtarë. Dhe më thonë, i smuti me arsjetu se Allahu për mes kësaj dëshiron me më pastru për gjinave. Dhe me përmendu në Zotin sa më shumë. Ata tjerë që si ka kapë smundja e ranë, kanceri, e zemrës, kujtë një qëka. Ata më zgëzohen që i mushë që është mëra, po ata të marim sim për i kësaj smundje. Dhe thotë, ka hapsirë sa të duush njeri për me pasë mendimin e mirë për Zotin e vetë. Amo gjithë qysh, duhet të bëjmë para pregaditje, edhe të jemi gatshëm që t'i plotësojmë para kushtet që Allahu fuqiplot me na që ndihmën tonë. E njëjta është, studentët e përdori shpesh, për në boha i gare me ata që s'mësojnë për provime, s'ka mësu heq, ka provim nesër, mas nesër ka, e ditë gjumajnë, sot tanë ditë rëngjami, studenti. Të menu që lutja për Zotit, kam ja qelë mendën ati në komiter, dikun fel, kam e pa edhe, kam u përgjigjën atë të pyjtja, cilët si kam su heqë, që ka lu librën, se ka kapë fare heqë. O shtë vërtet që Allah Zogjel, gjithmon robin e vetë kam e ndimu, edhe ka nevoj, se njeri prej stresit, për probleme e tjera, ka lezu shumë, e nuk im bjen mendë, përgjigja për të, pa më bashkë hishë mësë me lezu, edhe Allah o me të dhe ka të zu përgjigjë tia, pika kjo kështo. Nëse e shqeqohë mishtërin e pengamerve, delë se Allahu Azzawajal i ka testu atë shumë pengamer të vetë, delë se a i konë të vërtet në qëndrimit të tëne. Pa u konë të vërtet në qëndrimit të tëne, Allahu si ka ndimu asë njerë. Po i leon tjerë, pe këshiri Muhammedin alayhi salatu wasalam. A e shë pengameri jonë, vula e shetnis, pengameri më i zgjedhur, Kur'anin e ka dhonë Allahu Azzawajal ati. E ka dhonë Islamin, spjegim komplet. 13 vjetë Muhammedin alayhi salatu wasalam ka thirë në Mekët. Në Islam 13 vjet Allahu Azzawajal nuk e përkrau ato me ushtri prej qiellit, nuk e përkrau me melaçe. Raste të caktuara me shumë përqindje të vogël. Kur e përkrahi Muhammedin alayhis salam Allahu me përkrahjen të fuqishme edhe prej qiellit? Ishte në betejën e Bedrit, në luftën e Bedrit. Atëherë kur muslimanët e dëshmuan imanin e vet me gjithë zemër se kanë Allahun parim kryesor dhe besimin e Allahun. E kur dulën mejdanin e luftës, edhe kur u ndeshën me ushtrin aq të madhe përpara, ata nuk u zbrapsën. Atëherë Allahu Azza wa Jall i çoi ndih Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ju jeni të bindur në qëndrimet e juaja. Pra ju nuk e lëni muslimanllokin për një viz. Ju nuk e lëni muslimanllokin për një femër, për një djalë, nuk e lëni fejen ju. Ju jeni të vendosur shumë. Ju jeni në gjendje me luftu me armikun, vetëm që islamit bjetoj. Atër Allah Zotjel i qoj 3.000 me lajke në luftën e Bedrit, sa që besimtarët musliman than, i shifshmi kokat e qafirave besimtarve, shkoshin për qieli, a kur kush nuk im shojke me shpat. Allah Zotjel dërgoj me lajke. Deri në atë pik, Muhammed dhe Sram dha, ka qenë shejtani në një form të një plakut, duke inspiru kureshit, që mos largohen prej mejdanit luftës, sepse kini me mytë Muhammedin edhe shokët e ti. Kër i pa shejtani, alejlan, Allahu malkoft, me lajke duke zbrit për e qijelit, edhe Gjibrili, alejselam, duke i prinja të në, tha, shejtani, unë tha për largona për këtë vendi. E ata tjertë që e kanë, mësi da, i mbo musliman ma vonë, e të regojnë atë rastin, se pse për në lek, ku për i këtash? Tha, unë jam duke parë diçka që ju nuk jeni duke parë diçka. Unë jam duke parë diçka që ju s'jeni të parë. Pra ky i shifke me lajke duke zbrit për qiellit për ta përkra umetin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam këtë betejë, sepse ishin të drejtë në qëndrimet dhe parimet e tyre. Pra, para këtyre njerëzve nuk ishte në pyetje as familja, as gjaku, sepse kanë luftuar edhe me të familjes vet, me kushërit e vet, me vllaznit e vet kanë luftuar përkundër. Asë nuk ishte qëllimi i kombit, asë nuk ishte qëllimi i partijak, në kur gjës ka qenë, vetëm qëllimi i Allahu të fuqiplot. E kur e patën këtë qëllim, Allahu Azza wa Jalla i dha suksesin edhe përkraj me ndihmën më të madhe, që është me lajket e Allahu të fuqiplot. Kur plotësohen kësi lloj kushte, kur njeriu fillim e mbarim, e ka Allahun dhe fejen e ti, dhe mon, je
ashtu si që përdori më një shpresh këtë fjallë, kur jemi të pastër me zemër para Zotit, Allahu e qënë ndihmën e ti. A i thanë Kuran. Dhe jem kuru bike, ledhine, këfëru, li uthë bituk, au jo këtë lukë, au jo kërëgjuk, dhe jem kuru në vem kuru Allah, vallahu, khajrë il makirin, surën e në falë. E ti o Muhammed, kur ata armisht e islamit, po të bënë kurtha, që të ngujojnë, pra të bëjnë të pa levishëm, me një vend, me bloku, mëse mujtë me levizë, au jo këtë lukë, ose të mbysin, au jo kërëgjuk, ose të nxjerin prej vendit ku jeton ti, ata bëjnë kurthat në vajat, por Allahu kurthat të tyre u akthen në vetë vetën e tyre. Allahu din shumë mirë është i njoftuar për kurthat e tyre. Kur të gjithë e kemi plotësu kushtet kryesore, që ne si njerës duhet i plotësojmë, atëherë mund Allahu Zogjel të na përkrahen me përkrahen e ti pa rezervë. A i thanë Kuran. Wa idhë lehu ma stëtaatu min kubët min ribat il khajnë, turhibu në bija aduë Allah, wa aduë këmë akhërimi, dunë i vlatë alemunë, amë Allah, ja alemunë. Ju tha pregaditin në Allah, o zëgjel, aqë sa mundëni, me pregaditje ushtarake, këtu në Kuran është përmend, ribat il khajl, me kuaj të ushtruar, ajo ka qenë arma ma madha sa i kuos, edhe ushtrit për pare janë, nëse sot matën me aeroplanë në luftarak, në atë kojën matë, me kuaj. E tha pejgamberi alayhissalam, Allahu tha në Kuran, turhibu në bija aduë Allah, ju të fut një frikën të armiku i Zotit, edhe të ata të tjere që ju i dini, po dhe të disa tjere që ju nuk i dini, nahnu na'lemu, ne tha, Allahu tha i dim ata. Pra ku njeri pregaditët për luft, ku njeri pregaditët për çka do koftë, që për mesaj e bind edhe mikun e vetë, dashamirin e vetë, që ti e ki me gjizemër, edhe armikun e bind që ti je shumë i pregaditët për çka do koftë, atër mund me prit ndihmën e të madhit Zot. E pra në kësi formë, Allah Zogjeli mëson besimtarët që në atë kohë mund të apresim ndihmën e të madhit Zot, ku ne i plotësojmë gjitha kushtet që Allah Zogjeli na i ka tregu për mes pejgamberve alayhi salatu wasalam. Innema jansuru Allahu hadhihi al-umma bida'ifiha bida'watihi wa salatihi wa ikhlasihi. Allahu tha e ndimon këtë umet, pra umetin e pejgamberit alayhissalatu wassalam, bidaifia, me njerëz të dobët të këtij umeti. Tha pejgamberi alayhissalam, bidaawatim, kur ata luten për ta, wasalatim, kur ata gjatë namazëve tyne kërkojnë ndihmën e Zotit, edhe kur ata janë sinqert në niyetin e tyre. Bidaifim, njerëz të dobët, me plest, me grat, me jetimet, me skamnord. Allahu Zogjel, këtu ka me ndimu umetin e Muhammed e Sam, me fjallë qera, kur ne i lojmë këta mazdore, kote kemi se kërkojmë për e të ndimë për e të madhët Zot. Kur një njeri që li ka një fqi, një të njafshëm, një akraba, një gjakit vet, i që li ka nevoj për përkrajnë, pa ma parasysh, ne nuk pohim detajet, gjemat, sepse ati Allahu ja ka sjell, ajo ka deri Allahu te ka sjell në këtë drejtë, ose ka borxhe, ose nga mundishme situata ka. Ku ne si familje që kemi atë, ne nuk i gjendemi aty me përkrah, me ndihmë. Me ata që kemi mundësi, në këtë rast ai ka nevojë për shtëpi, ka nevojë për veshmbadhje, ka nevojë për ushqim, ka nevojë për ujë. Ku e dim ata? Lloj-lloj situata ka njerëzit. Ku ne i gjendemi këtë në? Atëherë Allahu Zotjel ka mundësi kët umet, edhe kët popull me ndihmë. Shkaku i duave, lutjeve të tyre, që ata e bojnë. Ata e bojnë, se ata bëjnë kundra neve. U halakat bota krejt, me tanë atë mirë të halakat, për shofin. Në tanë në mënire të halakat, pse? Po jetimi është të po dua kundra neve, gjëmat. Fukaraja është të po dua kundra neve. Kundra neve komplet për shti, musliman, u dhecë, se pa u dhecë, shatë dhe kovë. Ata e në të po dua kundra neve, lutje kundra neve e në të po. Edhe Allah qënë kësi loj katastrofe në mesin e popullit, që me gjithë saltanatin edhe të mire që i kemi, ato pilon që prasta, pu i kemi qëra ka. Kur s'ka qene për hapër në vendin tonë, e në Kosovë e kënej, që të bën vjedhje, grabitje me armë, s'ka qene kjo, s'ka qene. Në të ashtar, më përgjiti shumë të vogël, më kjo shumë është botash. Ta dini që këta Allahu Azza wa Jalla kur nuk e qënë të një popull
të ata njerëz të cilët i dalin hakut timve njerëzve të dobët janë. Ata që i dalin hakut timve, Allahu nuk e qanë. Me gjithë ata kriminelet, gjithmon ka pas dhe ka me pas. A më kështi me numër të shtuar, Allahu Zotë Gjellë nuk në testan. Ta dini ata. Të besimtarët musliman gjithmon ka qenë dhe është, ndihma me sëtëne. E pastaj, shkaku i lutjes e duave të tyre që ata e bëjnë, Allahu të gjiplot, Allahu Zotë Gjellë jep siguri, jep rahati, që të kënë të gjithë, jenë të kënashur me ata që njështë të bëjnë. Pra të dhe statistikat flasin që botërore për flasin. Ma shumë se 40% të botës, pasunis të botës, nuk e kanë ma shumë se 1000 vetë në dorë. Pasanik të zengjinë më të majnë botë janë, miliardera, si po qënë me multimiliardera me termat të ndryshëm, nuk dali ma shumë se 1000 vetë. Këjtë pasunin e botës, ma shumë se 40% botës, pasunis e kanë ata. Që edhe mi dhonë, zoti këmë i sa imër me hargju, e së një hargjan. A interesant, hala në getë me shtu e. A së një hargjan, hala për në getë me shtu. Sa i duhet njerit? Duhet njerit sa ka mundësi me hargju për vetën e vetë. Me pasë të siguri për fëmijët e vetë, kaqë. Tja për njipën e për shtënipën, duhet me ndojshë, ku e disha të botë këtë botë? Ja faraoni ka menuja e kush. Shka, po, sot njerës i shkojnë të piramidët tina dhe fotografohen me ato piramidët tina. Që sot hala su po gjenë përgjigje, që i ka ndërtu aja tje. A këtë në ime, a i feja jo në thotë, feja jo nuk e thotë. Të qjerët mundin me bërë, shka dojë? A më na hapo të në zguzoj me shku. E për me pas këtë ndim të Allahot fuqi plot, ne duhet të gjindim e pranë atyre që Allahot në zëzjel e njofin, po a më janë të dopt, janë të smut, janë fukara, janë të varfën, në kuptimin e plot, pejgamberi sa më tha, bidajifim me njësht e dopt. E këta njësht dopt, janë praneve, janë afrneve. Unë që dita me disa njërës, shkoj minimu në Afrikë. Se më shku në Afrikë që ku i ki këtu? Pse në Afrikë më shku minimu? Pse më shku në Azi minimu? Me gjithë sa ata njërës janë. Po këtu më reke ndimën, këtu mund është me po. A që është Preshevë, si Preshevë. A që në Kosovë, në Kosovë, a që në Shqipni, në Shqipni të ndimoj. Kjo është në të shmëri. E Allah të shqiplot. Sepse ti nëse i Preshevë, shko ndimën, ndikon Shqipni. Këta të Preshevës bëjnë dua kundra e teje. Po ti këtu më reke shmëne. Ti atë asë një kemë rime këtu. Pse më shku me një mua që? Me gjithë se. Allah të gjelë jepë shpëmim për gjithë. Po ama, të jemi sa do pak real në që parime tona islamet të lëdikeme. Ne bëjmë dua të Allah të gjelë, që Allah të gjelë, që Allah në bëjmë vetëre që ndihme në ti gjithmonë e jepë, kërshë kërkesave tona, kërshë arsujetime e qona, që cilët mund të kemi për Allah të gjelë, lusim Allah të gjelë, që ajo ndihme, që Allah gjithmonë të jetë pra neve dhe gjithë besimtarë musliman, wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, lillahi al-fatih. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عظيم في ذاته وأسمائه وصفاته وأشهد أن محمد عبده ورسوله دل على الخير وأتاه وبذل المعروف وأسداه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأتباعه إلى يوم الدين فلندرم الله ونطيب بروده ودرم رأي الله وتفعل الدين فقل صلاة السلامة وشديد من قروتة تديت سجماس إتشوف شبين عمير يتون محمد عليه الصلاة والسلام فاميل استيم Shokët të ti besin, gjithë besimtarët të cilët i djekin këtë besim të drejtë. Të nërra besimtarë, këtë i gjëratë të ditës u gjumasë, du të fillojmë ajetin kuranor e surës Tawbe, ku Allahu që blotë thotë, Ja ju helledhine amenu, takullahu e kunu ma sadiqin, o ju që keni besu, Allahum, ta keni kujdes Allahum, keni frik Allahum, dhe jeni me ata të drejtit të vërtetit. Allahu në thërët të kemi frik vetëm Zotin, dhe të flasim të vërtetë. E kundër të vërtetës është rena dhe shpifja që do të flasim. Ata që rrenë dhe shpifin ndaj të tjerëve, sot janë bërë shumë. Në çdo vend që jeton apo punon, aty gjenden rrenca shpifsa me shumicë. Gjë që Islami gjithnjë ka luftuar këto dukuri negative. Një hadith pejgamberi sa më ka thënë, "Inna bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Allahu më ka dërguar që të plotësoj moralin tuaj. Arabët kanë pasur moral. Por, ajë moralit tëre ka pasë në vojtë në gritit më lartë, plëtsohet. Njëriju me gënyu dhe me shpi për të tjerët, është përulli dhe në nëshmimi e kulturës së njëriju që i bën këto. Edhe më keqë, nëse thot vetës musliman. Ka kundërshtim të madhë mes islamit, më vërtet mes mësime me islamit, të cilët janë kundër rrenet dhe shpikjes dhe mes asaj që shohim në të rrenin të besimtarësët. Të duket në shikim të parë, si ku njerëzit që po garojnë, se cili po gënjen ma mirë edhe po rrenë ma shumë dhe po shpifë.
Pejgamberi sa më ka thënë një hadith. Aleikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila jannah. وما يزال للرجل يصدق ويتحرى صدقه حتى يكتب عند الله صديقا الى اخر الحديث كتاديت جابي عامل اسلام ثوت فرمبايي ني تورتيت نغاسه اي ورتيتا تچون تك بامرسيا كورسه بامرسيا تچون جنات واشديميش نيريو افلت ورتيتا و بون پرپيكه پرته ورتيتا درسه ته الله وشروت نيريو دريت ورتيتا رواين نغارينا سبسه رينا تچون شمتيرا شمتيرا تچون زيار واشديميش نيريو گنين dhe bën përpjekje me gënjin, sa që të Allahu në shkruhet se është gënjeshtar. Të ndërë besimtar, disa njerëz që kanë punë zanat me gënjin, do më thonë paguar me rejt, qoftë, internet, gazeta, televizionet ndryshme, duke shpijë për muslimanët, apo dhe për njerëzit e rëndomët. Disa të tjerë, fatkecisht, u shkojnë qorazi mbra pa këtiri shpijëve dhe rejnëve, dhe sa bën pjesëmarrës në te. Disa të tjerë marrin guximin edhe shpijën ndaj fesë Allahut dhe ndaj pejgamberit alayhisalam e thatë, إن كذبا علي ليس ككذب على أحد فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار gënjesh ndaj meje nuk është si gënjesh ndaj dikujt tjetër ai që gënjen për mua tha pejgamberi selam çdomisht e ta di që vendçëndrimin e ka në zjarr për me kthy vëmendjen e publikut për me rregulluar raportin e vet me dikën që është në gjendje shumë kusht t'i jap edhe nëse gënjen në emër të Allahut dhe shpif në emër të fejes واذا علم من اياتنا شيئا اتخذ هزوا اولئك لهم عذاب مهين Surën Gjathi, Allah thot, edhe kur mëson diçka për ajeteve tona, argumenteve tona, ai merr ato për tallje, për të tillët pasojë dënim shtypës. Bën hajgare me ligjratët oxhallare, siç po shohim sot, bën hajgare me namazin ton, bën hajgare edhe shtëpi për vaktin ton, bën hajgare me mbulesën e grave tona, e çka e tjetër po shohim. Përbes, sikur të ishim më të fuqishëm si komunitet musliman, nuk kishin mundur të fol bashkë shlet për fenën tonë. Por kanë mbështetjen institucioneve dhe organizatave të ndryshme që flasin bashkë me ta kundër Islamit dhe muslimanëve. Por çudi, gjenë edhe mbështetje të disa muslimanë të shkolluar, qoftë fetarisht, që për inatit dikujt, tjetër i dalin në krah të keqës dhe flasin me shpifje dhe gënjeshtra për muslimanët. Disa të tjerë, edhe më keq, veç më përmend ndonjë i dyshim, ai lajmërohet në shalteri i parit, pa e thirrur askush. Pastaj me këto lëshime të dikujt i plotësohet programi i dikujt kundra neve muslimanëve në përgjithësi. ويل للذي يحدث القوم ثم يكذب ليضحكهم ويل له ويل له طبعا الانسان vaj me det për njeriu që i flet popullit me gënjeshtra vetëm për t'i argëtuar vetëm i shtimë kesh flet rrena ndaj dikujt vetëm për të bërë me kesh popullin që është me një mezhles me kuvim edhe kjo e bën që gënjeshtra dhe shpifja është e përhapur aq fort saqë veç për një like apo një share në internet e bën gjithë këtë histori. Ali radiuallahu anhu ka thënë shpifja ndaj femrave të përfaqshme është më e rëndë se sa qielli. E vërteta është më e gjerë se sa toka. Zemra është e kënaqur, zemra e kënaqur është më e pastër se sa deti. Zemra e munafikut është më e fortë se sa guri. Sundimtari pa drejt është më i nxehtë se sa zjarri. Nevoja ndaj mosmirënjohësit është më e fortë se acari. Durimi është më i hidhur se sa helmi. Fabe ome sa usikum bi ashabi, thumma alladhina lunhum, thumma alladhina lunhum, thumma yafshu al-kadhib, hatta yahlifu ar-rajul wa la yastahlif, wa yashhadu shahid wa la yastashhad. Ela يخلون رجل بامرته الا كان ثالثهم الشيطان عليكم بالجماعه واياكم بالفرقه فان الشيطان مع الواحد ومن الاثنين ابعد اون يور كاماندي اون يور بروسيس تابين على السلام شوكني اصحاب شكوني ماستنا باستاي اتا تشي باسوي ده باستاي اتا تشي باسوي برا تري جنراتا محمد سامي كالادرو ده مو باس برهابت غنيشتا رينا درسا بتوت نيريو ده نو كي كركوهت بتيني دشمام دشميتاري o nuk i kërkohet dëshmia. Një burr kur qendron me një grua të huaj, dinë tha se shejtani është i tretit. Përmbajini bashkimit dhe largoni përçarjes. Shejtani është më afër me një të ndar se sa me dy që janë bashkë, pra shejtani është më larg. Në rrobat e ndar. Një nga faktorët kryesorë që na kanë larguar zemrat prej njerëzit është rrëdhëna e shpifja që po bëhet. Po shohim njerëz që udhëhecin institucione arsimore, politike e fetare, që shpifin ndaj të tjerëve, vetëm e vetëm për mbrojtjen e qendrimit të tyre në diçka. Kjo edhe len gjumë të thellë tek pasuesit e tyre, që pastaj ajo sa vjen e zgjeruat. Pejgamberi sa më ka thënë: "Ela una bikum bi akbar al-kaba'ir." Kulna bala ya Rasulullah, qala ash-shirku billah wa uquq al-walidain wa kana mutakian fa jalasa fa qala: "Ela wa qawl az-zur." "Ela wa qawl az-zur." A dëshiron ti tregoj për gjinat më të mëdha? Këtë përsëriti 3 herë pejgamberi sa. Than po ya Rasulullah. Ai tha: "Mi bosh shirk Allahut, mos më njoft Allahun." Dhe mos respektimin e prindërve. Pastaj ishte i mbështetur pejgamberi sa më u drejtu
tha, a nuk është edhe dëshmia e rreme apo gënjesa ndaj muslimanëve. Edhe këtë e përsëriti, as shumë pejgamberi selam, sa që shokë që ishin aty në atë dhomën, thanë sikur të heshte, sikur mos fliste me pejgamberin selam, se e kuptuan çka po donë thonë pejgamberi selam. Zakonisht, armiqt e përdorin metodën e fuqjes së përçarjes në një popull apo grup, përmes rreneve dhe shtigjeve, derisa gjejnë njerëz që i besojnë dhe përcjellin rrenin e tyre. Derisa jemi dëshmitarë, që shumë shtete janë kallë krejt, janë luftu krejt, janë mbytë me miliona njerëz, vetë se dikush aty ka shpif se ka anë bërtarmore, apo edhe hecë si tyre është diktatorë. Pas i krytën ato luftra, po del tash mas 10 viteve, që asë nuk ka pas anë bërtarmore, por edhe hecë si tyre i shkuar mirë për popullin e tyre. Kefa bil mërri këdhe ben e ju haddi të bikulli ma jesma. Mi a thonë për njëri unë, të gënjej duke folë vetëm atë që e dëgjanë. Pra është rrenë në veti, nëse fletë diçka që dëgjanë. Bile kjo në disa shtete, me drejtësi të avancuar, është dënueshme me ligj dhe merën masën dhe njerëzve që flasin çka të bjerë në gojë. Disa të tjerë, edhe humbin vlerën e pasurisë vetë, duke bërë shitleri e fshenjë defektin e mallit që sesin, që shesin apo ndërrojnë. Pejgamberi sa më ka thënë, el bay'ana bil khiyar ma lam yatafarraqa. Shitësi dhe vlerësi janë në mundësi të zgjedhin derisa nuk ndahen. Nëse janë të vërtetë në vlerje, u jepet bereqet. E nëse gënjen, humbet bereqeti, si ati që shet, si ati që blen, sepse të dytë kanë rrejt. Në bëftë Allah o Zogjel, zonjani, që bereqeti ti të nashtohet dhe të naruen nga humbet të njimi, në bëftë pra të në që gjithë mërjemi të vërtet dhe të flasin vërtetën. Lutin Allahot, sepse i përgjigjet një që këtu. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Gjdo krijes që votiman, gjdo gjallës që eksiston, gjdo gjë që jetën shion, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriqon, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Edhe lunja kur lunëzon, edhe mani kur gjelbron, dhe bilbini kur këndon, ja Allah të madhëron. Edhe qjeli kur gjemon, dhe rufeja kur veton, edhe shiu kur pikon, ja Allah të madhëron.